أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تداشر ذا تندروار لزر تقرانشم لك الجامي لس الله نمضرشم كتجث أظليم التونة أنجاجيم التونة نماز تون أجريم تون دعاة تونة ذكر تون صدقات تونة الله تقرانه. Lësë Allahu në madrishëm që ashtu si jemi mundu ne me të qenë sinqert me Allahu në agjërimin ton, Allahu i madrishëm e lusim të nash problem nga thesari ti pa fund me mirësit dhe shpërblimet e ti janë këtë bot dhe në ditën kur dalin para madrisë ti. Pasi që është Ramazan edhe është muaj i Kur'anit, para jush duhet paraqes një ajet kuranor i cili është edhe rregull jete. Rregull i cili na ndihmon të jetojmë si është më së miri si musliman, po edhe si njëri i rëndomt. Rregull i cili na ndihmon të jetojmë mirë në këtë botë dhe na ndihmon të jetojmë mirë në jetën pas vdekjes. Zotën Kur'ani është udhëzim, është mëshirë, është shërim për të gjitha situatën në cilët jetën njeriu. Kur'ani, shpërblimin që e fitojmë duke e lexuatë, duke rregullu shkronjat e Kur'anit, duke zbukuru zërin gjatë lezimit e Kur'anit, edhe më te përfitojmë kur ne jetojmë me Kur'anin. Kur ne shëndrohemi në model për të tjerët duke jetuar me Kur'anin. Kur ne qeverisim me Kur'an dhe jetojmë jetën tonë sipas Kur'anit. Atëherë Kur'ani bëhet pranverë e zemrave tona, e jep bereqetin e tij vazhdimisht në jetën tona, i jep bekimet e veta jetës son, sepse vetë Kur'ani është libër i bekuar dhe aqë sa merim i na me te, aqë shon bekimet e veta kjo libër një jetën ton. Dhe atëherë jemi na familja e Kur'anit. Aisha radiallahu anha, kure përshkoj për nga merim sallallahu aleyhi wasallam, tha, kjane khulukuhu el Kur'an. Akhlaku i ti, sallallahu aleyhi ve sellem, ishte Kur'ani. Dhe sot këtë atë që flitej në ten Kur'an për akhlakin, aj e kishte në praktik. Dhe nëse ne kështu veprojmë, atëherë thamë bëmi familje e Kur'anit, për të cilët Allahu i madhëshëm tha në hadithin kudsi, ose tha për nga meri sallallahu aleyhi vësallem, realisht në hadithin e ti se për ata që merën me Kur'an, e lezojnë Kur'anin, e mësojnë Kur'anin, jetojnë me Kur'anin, e këndojnë Kur'anin para tjerëve, hafizderët, tha ehlul Kur'ani, ehlullahi wa khasatuhu, ata që janë familja e Kur'anit, ata janë njerëzit e Allahut dhe dveçantët e ti. Shefe familje, emri familje, i themi njeriu që na kemi adhësh veresh, kemi komunikim të përditshëm me te. Edhe raporti jonë me Kur'anin do të me qeni tilë. Që ne çdo ditë në Ramazan edhe jashtë Ramazanit të jetojmë me Kur'an. Të bëhet i pandar Kur'ani nga jeta jonë që na të fitojmë këtë epitet. Që të jemi familje e Kur'anit. Edhe pas të jemi njerëz të veçantë të Allahu
subhanahu wa ta'ala. Allahu dhu gjelan në Kur'an e paraqet një ajet kuranor të cilin e përmend dy herë në dy sure të Kur'anit. Dhe jep një udhëzim të madh në jetën tonë. Thot Allahu dhu gjelal, fes'alu ahle dhikri in kuntum la ta'lemun. Pyetni ata që din nëse nuk dini. Ky ajet kuranor është rregull i jetës, që na mëson neve edhe si musliman, po edhe si njerëz të rëndom, se si ta zhvillojmë jetën tonë. Kur nuk din, pyeti ata që din. Edhe jeta jote bëhet e lehtë, bëhet e thjeshtë, nuk është e komplikuar. Ama kur edhe nuk din, edhe nuk pyet, atëre ti dasht e padasht ki me kompliku jetën tënde. Ky ajet në ndimon neve për ta regulu udhtimin tonë drejt Allahut dhul gjelal. E para. E dyta, në ndimon neve për ti regulu adhurimet tona që i bëjmë nëse dikuni kemi gabim, ti përmirësojmë ato, dhe e treta, në i bënd të qarta shumë gjërat të cilat përshkak se na kemi diturit të kufizuar dhe vazhdimisht pajisemi me diturit të mos i kemi të qarta, të mos i ti. Pra ai që është ignorant, mësohet. Ai që është gafil, zgjohet. Ai që bën gabim, përmirësohet. Kështu na mëson ky ajet kuranor. E përmendëm se ky ajet kuranor gjendet në dy sure të Kur'anit, edhe atë në surën An-Nahl, ajeti 43 bashkë me ajetin 44 dhe në surën Anbiya ajeti 7. Të lexojmë këto dy ajete dhe çojmë çfarë konteksti janë thonë që të vazhdojmë pastaj me shërime tjera. Thot Allahu subhanahu wa taala në surën An-Nahl: وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ إِلَّا رِجَالًا نُوحِي إِلَيْهِمْ فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِنْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ بِالْبَيِّنَاتِ وَالزُّبُرِ وَأَنْزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَى لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. فَتَ اللَّهُ ذُو جَلَالٍ: أو محمد إِذَا بَرَتَيْكِ مِدْرْغُو بُورَا بَيْنْغَامَر të cileve u kemi dhonë shpallje. Pyet një djetarët nëse nuk dini. E djetarët u përgjigjen me argumentet të qarta dhe me fakte, pas e thot, e ti o Muhammed, ta kemi zbrit dhikërin, Kur'anin, që ti të asqarësh njerëzve atë që na e kemi shpallë, ndoshta ata fillojnë me mendu. Kjo është në surën Nahl, në surën Anbiya, thot Allahu dhu gjelal, وَمَا أَرْسَلْنَا قَبْلَكَ إِلَّا رِجَالًا نُوحِي إِلَيْهِمْ فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِنْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Para teje kemi dërgu bura, të cilëve u kemi dhonë shpalljen, pyet një djetarët nëse nuk dini. Konteksti i këtyre dy ajeteve ka të bënë me badafashimin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam me i dhujtarët Mekë, të cilët refuzonin thirrjen e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe e kundërshtonin pejgamberin e tij. Nuk e pranonin si pejgamber të Zotit. Edhe nuk e pranonin Kur'anin si shpallje nga Zoti. E tani Allahu dhul xhelali thot Muhammedit sallallahu alaihi wasallam: "Ti nuk je pejgamber i parë, edhe para te ka pas pejgamber. Edhe atyre na u kemi dhonë shpallja." E dini, dhe thotë Musa a.s., Isa a.s., Davudi, Ibrahimi, këtë ka pas shpallja. Edhe, e tani ju kundështartë, nëse nuk dini, pytni. Pytni popujt me harët, pytni të diturit e popujve të me harëshëm. Ata du japin fakte dhe argumente. Ata du flasin me sharimet e tyre se kjo që e thret, kjo që thret në te Muhammedi sallallahu alaihi wasallam nuk është gjë e re. Ka qenë edhe në popujt e mëhershëm,
edhe në shekujt e kaluar ka pas pejgamber që i kanë thirrë popujt në besim në Allahun një dhe kanë pranuar shpallje pe Zotit dhe i kanë përcjell ato shpallje tek popujt e tyre. Në tefsir është një rregull i rëndësishëm i cili na ndihmon për të kuptuar këtë Kur'anin. E ky rregull i tefsirit thotë kështu: Do të al-ibratu bi umumi lafdhi la bi khususi sebeb. Mësimi të ajeteve kuranore merret nga porosia gjenerale e përgjithshme ajeteve, jo nga shkaku i veçantë për të cilin janë shpallur ato ajete. Çfarë do të thonë kjo rregull? Tani na thamë që këto ajete i ka shpallur Allahu Dhul Xhelal Muhammedi sallallahu alaihi wasallam për t'i dhënë përgjigje i dhujtarëve që nëse ju si besoni asaj që bëjon pyetni dietarët e popujve të mëhershëm, ata do japin shërimet e dhura. Po kjo a vlen vetëm për kundërshtarët e fesë edhe jo muslimanët, apo kjo a jetë vlen për gjithë njerëzit? Vlen për gjithë njerëzit. Edhe ku kemi situata me kundërshtar, edhe ku kemi situata me musliman, është rregulli i njëjtë. Pyetni dietarët kur nuk dini. Edhe në këtë rast do të na e marrna këtë rregull gjeneral në jetën tonë që është shumë i rëndësishëm për ta bërë zhvillimin ton fetar, zhvillimin ton shkencëtar, shkencor dhe zhvillimin ton në të gjitha sferat e jetës. Sepse ky ajet ose këta dy ajete që përmendet në dy sure i ndajnë njerëzit në dy kategori. Njerëzit të ditur dhe njerëzit të paditur. Edhe ky ajet u përcakton detyrat të dy kategorive. Detyre kategorisë së dytë, ata që janë ignorant, e kanë borx, e kanë obligim, e kanë detyrë për të gjitha çështjet e fesë së tyre me i pyet ata që dinë. Obligim, borx e kanë. Nuk ka drejt askush për muslimanve me bo një ibadet pa e ditë se si duhet të bëj atë ibadetin. Pse? Sepse nëse e bën ibadetin ashtu si nuk duhet, nuk i pranohet ibadet. Për shembull, kemi ardhur me fal namazin e 100 ditë. Dikush është fillestar, e ka vendosur sot më fal. Edhe vjen në xhami, edhe lidhet me besimtarët, Allahu Akbar, jep selam imamin rekatin e 4-t, a i vazhdo në të 5-tim, pse me një ati, ma shumë rekatë, ma shumë sevape. Edhe i falë 5 rekatë, i falë 6, i falë 7, i falë 8, që ka i thejme në ati? Këtë u falu se si e falë. Se ki falë rekatë e ma tepër, edhe ki prish namazin. Pse e boni këtë gabimaj, përshka këse filloj mu falë, pa umësu me falë. Andaj, në këtë rast, e ndi vetën të detyruam dhe me obligim që të bëj dua e të lusë Allahun e madhërishëm që Allahu gjithë ata hoxhallar që kanë qenë para neve të shpërblen me shpërblimet e tijat më dhaja, që ne kanë su neve që fëmi me i tep dhe dhëtë elifin e kushtet e abdesit e kushtet e namazit e na kër i kina vohë 5-16 vetë e 17 vetë e kina nisë mu falë regullisht i kemi ditë të gjona. Edhe një gjonë, elhamdulillah, Allahu që na kemi linë në Shkup edhe kemi jetu në këto rrethona që momentin që kena vendosë na më këthi ka Zoti i mi konë të përgatitur, kemi ditë na shartë e shurot që thuhet për para. Pse ka shumë vene tjera që kër e vendosin një këthi Zotit, ata nuk din. Nuk din. Asë gjërat ma elementare nuk i din. E në alhamdulillah i kemi ditë edhe është dash veç me vendosë më këthi ka Zoti dhe në momenti që jemi këthi ka Zoti kemi në ditë me anisë me ufale, me mora abdes e me agjeru e kështë më ratë. Pra kjo është grupi i parë dhe dityre të tyre. Grupi i dytë janë ehlë dhikër. Fjala dhikër që është përmenë këtë ajetë kuranor e ka kuptimin për këthimin tekstual për mendje me përmendë Zotit. Andaj këta jetë disa prej tarikateve të dervishave e deformojnë. Edhe thënë se ehlë dhikër në këta jetë janë ata që vëjnë zikër ma tepër.
Kjo nuk është e saktë. Pse sepse ajeti i dytë e vërteton se çka është kuptimi i fjalës dhikr. Se fes elu ahle dhikri pyetni ata që e përmendin Allahun, nëse është ki kuptimi, atër ajeti mas çka u enzelna i lejke dhikra vitu bejin e linasi manuzi lejrim. Dhe ne ta kemi zviti dhikrin. E kjo dhikr tash, a është përmendja Allahut apo është diçka tjetër? Krejt ulemat e tefsirit thënë që është qëllimi Kur'anit. Pra ehli dhikr do janë ata që e njohin Kur'anin, jo ata që e përmendin Zotin. Edhe pse normalisht ata që e njohin Kur'anin, ata dhe e përmendin Allahun, dhjetar, pa dyshim. Ama dituria është baza që këta njerëz i bën në këtë kategori edhe uajep atyre këtë detyrë. Detyrën e përhapjes së mësimeve të Zotit. Detyrën që t'u mësojnë njerëzve gjërat që ata nuk i dinë. Për këtë shkak, o vllazni, shifni tash, me këtë ajet, edhe xhamati edhe hoxha janë në një nivel para Zotit. Të dytë kanë detyra dhe obligime. Xhamati ka detyrë dhe obligim me pyetë hoxhën për gjërat që nuk i dinë, apo për gjërat që ka dyshime, e hoxha e ka detyrë dhe obligim vazhdimisht me mësu xhamatin gjërat që nuk i dinë. Edhe kjo, kur xhamati e din detyrën e vet, edhe hoxha e din detyrën e vet, e zhvillon një xhamat. Edhe e zhvillon një xhami. Edhe xhamia, edhe xhamati, edhe hoxha janë në nivel të përgjegjësive. Edhe jeta fetare në atë vend lulëzon. Edhe jep bereqetin e vet. Edhe këtu, elhamdullah, na përsëri ku e them, jetojmë në Shkup që xhallarët para neve kanë dhonë maksimumin e tyre më jamësu meselet kryesore të xhamatit. Po edhe xhamati, po flas brezi i vjetër i xhamatit, edhe ata Allahu i shpërbleft e i mëshiroft ata që kanë vdek, kanë ditë edhe me respektu mundin e hoxhës, po edhe kanë ditë se me kryjt detyrën e vetë në formën më të mirë të mëshme, me e pyjt hoxhallarët për meselet që nuk i kanë ditë. Edhe angazhimi hoxhallarëve dhe angazhimi xhamatit ka bë që feja islame të jetë në këto nivele të knaqshme, elhamdulillah, që i kemi Shkup. Normalisht, ka halo bështëllëqe, ka halo mangësi, mirë po, se i përket bazamenteve të fes i kemi të fuqishme, dhe jemi për të lakmu pi tjerëve. Na nuk naqemi me vetën tonë, ama të tjerët e lakmojnë gjendjen fetare në cilën gjendjen muslimanë të Shkupit, elhamdulillah. Lusë Allahun e madhreshëm që Allahut në ishton këtë të mira dhe kur të mos të i largon këtë të mira për i vendit tonë. E tash, cilët janë porosi tjera që ndalin nga ky ajet kuranor, janë disa mësime dhe porosi të mëdhaja që mendoj si avlen më nalë për me kuptu se si ka mundësi ky ajet kuranor, radisht një pjesë e një ajet kuranor me qenë udhërëfyës për jetën tonë, edhe me nëndimu neve me pas një jetë të kanshme këtë botë dhe normalisht me fitu kënësinë Allahot një jetën pasdikës. E para, ky ajet e bënd të qartë dalimin dhe pozitin e lartë që kanë djetarët. Edhe kjo që e themin atash është argumenti ma i madhë që kemi ne muslimanët, ka shi këtë të veqafirave e islamofobave e munafikave që her pasere akuzojnë islamin dhe musliman si të papambetur. S'mundet me qenë islami fe e shkretinës, e beduinve, e papambetjes, nëse krejt Kurani e lavdon diturin edhe djetarët. Si ka mundësi me qenë islami fe e papambeturis? S'ka mundësi, s'ka logik. Edhe argumentet historike janë përplot me mija dhe qindra mi argumentet dhe miliona se islami ka kontribu jashtëzakonisht shumë, i ka vendosë themelit e shumë shkencave që sot bota përgjësi i gëzënë ta. Andaj, lavdronë pozitën e djetarëve. Se tha Allahu, fes elu ehle dhikri in kuntum la ta'lem, pyet një djetarët nëse nuk dini. Ata janë naltë. Ti që pyet je poshtë. Edhe kjo është regullë, vazhdim, majnë e menë, si të mos ju linia. Nëse donë mu bo i madhë, mësë andro me bo pare,
as me fitu pushtet, se parja dhe pushteti dhe fama janë momentale, janë përkohshme, edhe shpeshere janë shkak i vuajtjes tande shpirtnore, i devijimit dhe lajfitjes tane. Vetëm një gjë është që ajo edhe të ngrit, edhe të knaq, edhe kur prej saj nuk vun, ajo është dituria, shkenca. Edhe na e shohim pse fëmijët e tonë më shumë kanë problem me mësu fakultet e magjistraturë, doktoraturë, edhe na e shohim pse fëmijët e tonë më vështirë kanë me mendet me këtep të oxhallart me mësu. Me lujt, me këthy, me u dëfry, me argëtu, me argju kohën kotë, letë të kanë. Ama kur ta marsh, ta qësh të ogjan me këtep mësoje, ta qësh shkollë mësoje, iqë se ka me rakë, iqë se ka vëllet. Sese shejtani, ma shumë t'i vuan prej njeriu të ditur. Normalisht kërë thamë të ditur, me automatizëm në nënkuptohet besimtar. Besimtar i ditur. Po edhe jo besimtari i ditur, nëse është i sinqert, ai fund ka më artë të besimi. Ka më artë të besimi, s'ka ku shkon. Sepse dituria është njohja e ligjeve të Zotit. Edhe një shkenstar i mirëfillt, edhe nëse është jo besimtar, duke hulumtu ligjet e Zotit në gjithësi, dhe tek njeriu, ai ka më artë përfundim me besu Allahun një. Tha Allahu i madhëshëm në Kur'an, jërfa illahu lëdhina amenu minkum wa lëdhina utul ilme të rajat. Ingrit Allahu ata nga mesi juaj që janë besimtar dhe kanë dituri në gradat të larta. Ingrit Allahu. Shife, ti mund është me jetu më një vend që stadin kimetin. Hoq, imaf, djetar, ki studiu 10 vjet, 15 vjet, 20 vjet, edhe kthehesh vendin tanë stadin kimetin kërkush. Kjo nuk duhet me na brengos, kërkan. Pse se ai është i madh te Allahu. Edhe çka është më me rëndësi, ai ka Mehmet i madh në histori dhe kanë më ardhur brezat mas, ndoshta mas 100 vjetëve, mas 200 vjetëve, mas 500 vjetëve, mas 700 vjetëve, mas 1000 vjetëve, kanë më thonë filan hoxha i madh në Shkup ka thonë kështu dhe kështu. Kështu e na e kemi dëshmi nga historia islame. Shumë ulema në kohën e vetë, edhe imam Ebu Hanife, rahimullahu ta'ala, edhe imam Ahmedi, edhe imam Shafiu, edhe shumë ulema tjerë që na, me apërmen e ma dështë atë dikush për neve nuk i din, ama na, mas 1200 vjetëve, hala na mësëjmë për diturisë të mëve. Këtë bota islame, 2 miliard njerëzë që janë, hala mësëjmë për asaj që kanë lënë ata. Komen gritë Allahu, për herën, dë njo, a maj madhe se kjo është se komen gritë në ahiret. Edhe pra që ka dëshira jonë është që fëmijët e tonë në jetë vazhdimisht të kuptojnë se sikur ngritesh me dituri nuk mundesh më ngrit me asgjë tjetër. Se pushteti val-val, herë të vjen, herë të ikë, herë të ngrit, herë të rëzëm, por janë njëtë, herë vjen, herë shkon, sa e sa njëzit s'kam pasë sot kanë, e sa e sa njëzit kam pasë sot s'kanë. Edhe fama është e njëtë, ama dituria nuk ka mundësi me të marë. Atë kur ta marë, shke me pas me veti vazhdimisht. Kjo është një prej porosive që delë. E dyta, se dituria ma e madhe, edhe ma e sakt, edhe ma e vlefshme, është dituria që meret nga Kurani. Andena e përmenë në pak me arët, se ehle dhikër e ka për qëllim ata që e njofin mirë Kurani. Tash, Kurani është dy pjesë më udit. Një është me ditë me lezu edhe me këndu nga mushafi apo përmendsh, që elhamdulla është një angazhim gogja i madh për hoxhallarve tonë, për hafëzlarve tonë, për muhafizave tonë, që me mbajtë gjallë këtë proces, edhe elhamdulla në gëzojmë shumë edhe përjetojmë momente shumë të kaqshme, kur çdo javë, çdo muaj na dalin hafëzlarë tri, edhe i shojmë ata në mukabelet tona tash në Ramazan para nesh, është një gjë që ta kënaqë shpirtin. Allahu i shpërbleft hafëzlart, muhafiza mësus, pa dhe hafëzlart e ri që e kanë sos hivzin dhe janë të mësu për hivzin, se me të vërtet, na i kënaqin shpirtin dhe zemën edhe na bëhet jeta shumë e kënaqshme me këndimet e tyre.
Po kjo është një pjesë. Pjesa tjetër është me njoft Kur'anin me porosit, dispozitat dhe regullat që i ka mërejnë në Kur'an. E kur t'i bëjmë bashkë dyjat, atër tamam na jetojmë me Kur'an. Edhe atër Kur'ani është pjesë e pandarë jetës sonë. Sepse u lazni, për shemëll, me kënoti Kur'an, u akimu salate, u atu zekate, falë namazin dhe jepë në zekatin, edhe mësë më falë namazin, qëfar dëbi e ka për i lezimit atëja jetit? Nuk ka dëbi. Nëse ti nuk e jepë zekatin, e lezën e jetin për nërë për zekatin, qëfar dëbi e ka? Ka gjëra dhe matë trishtuoshe se kjo, u lazni. Qëfar dëbi e kiti për i lezimit të Kur'anit, për agjërimit tanë, për namazit tanë, nëse ti nuk beson se kjo Kur'an e ka fuqin me qeveris jetën tonë edhe me udheq këtë botën drejt lumëturis për hershme këtë botë. Së dvrejë një që. Nëse ti nuk beson se Kur'an ka fuqi qeverisëse edhe është burim nga i cili dalin ligjet dhe regullat e jetës, që i s'ki iman. A një pësa qëra në të se falësh? Që dhëtë Allahu dhu gjela në surën Maide? Wamen, lem jahkum bima anzal Allah, fa ulajke umul kafirun, aj që nuk qeveris me ligjin Allahot. Aj nuk është besimtar, është jo besimtar. E këtë më konë besim të muslimani, që Kurani, gjdo shkrojnë e Kurani të është e vërtet, edhe krejt Kurani është referenca jetës sonë, për aty na i nxjerrim ligjet edhe rregullat e jetës sonë. Mund është me qenë sot i shtypur, se ki fuqin, se ki mundësin, ama zemra jonë duhet me qenë e bindun, se vetëm Kur'ani është aja që na qënë neve për para, e na i zgjidh problemet tona, na i regullon jetën tonë, edhe normalisht i siguron këtë botës, siguri, paqe, zhvillim dhe përparim. Këtë botës, muslimanve dhe jo muslimanve. E tash, nëse se ki këtë besim në lidhje me Kur'anin, atër ti ki problem me kuptimin e raportit tanë me Kur'an. Realisht ti nëse mendon se Kur'ani është veç për bereqet, dhe se Kur'ani është veç për nasihat, a se Kur'ani nuk nimon ti me zgjedh politikën e vendit tanë, nuk nimon me zgjedh ekonominë e vendit tanë, nuk nimon me zgjedh problemet socialet vendit tanë, nuk nimon me zgjedh problemet psikike, mentale të popullit tanë, atër të si e të besu të amam si duhet për anë. Atër besim jatë në lidhje me Kur'anin që në ka besim shumë i dopt i cili nuk ka fuqi me quti për para edhe me nëvit në altë të Allahu Subhanu wa ta'ala. Andaj u përmen ehli dhikr ata që e njohin Kur'anin dhe i njohin mirë regullat dhe dispozitat që nëzirin nga Kur'anin. Tre, ky ajet kur'anor djetarët e vërtet musliman i bën referencë të pat diskutueshme të umetit islam. Dhe elhamdulillah Allah i madhërisëm e ka rujt këtë fakt që muslimanët në asnjë kohë si kalon pa dietar. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam inna Allaha yab'athu ala ra'si kulli 100 sana man yujaddidu amra dinha. Allahu në krye të çdo 100 vjeçarit çon dietar që e ripërtrin fen Allahut xhelal, që e ngjallin edhe e forcojnë atë. Më nuk gjelet kohë ku s'ka dietar të cilët janë referencë e umetit islam, edhe sot elhamdulillah umeti islam ka plot hoxhallar të vërtet, dietar të mirëfillt, të cilët janë referenca e umetit islam. Për mëro pak më shkurt, katër besimtari, xhamati, në momentin që parashron pyetje e lanë borgjën e vetë. Shifë, në kjo shumë është më rëndësishme e kuptu. Nëse punon pa pyet, nëse punon pa dituri, nuk e lanë borgjën tanë. A një pëse krymë dituri, se ka mundësi me qenë gabim, si që përmenan më harët. Ama në momentin që t'i zdin edhe pyet, t'i e lanë borgjën tanë. E kujt i metet borgjën tash në qafë? Ati që t'i e përgjigje. E andaj, sa është shifë, sa është erant gjemati me bo punë pa dije, se ka muziket ato mishku këtë, hoq mishku, përgjësia dhe ma e madhe është e hoqës me dhonë përgjigje pa edit mirë meselën.
Andaj tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se dietari i cili e kërkon diturin jo për ta zbuluar vërtetën edhe për ta publikuar atë, por për të marr vendin kurë vendin e mexhlisit edhe për të kallzuar jashtë debatet e veta, tha an-naru awla bihi ai mashum kamin jehenem se sa kamin jannat me ditën e tij, sepse nuk e bën për Allah sinqerisht edhe nuk ia jep hakun diturisë. Por xhamati si xhamat, momentin që e kupton se feja e tij është dituri, edhe ai kur nuk din duhet me pyet, atëherë pyet edhe në momentin që pyet e lan borxhin e vet. Në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam muslimanët ishin në një luftë. Edhe u plagosën disa prej muslimanëve, edhe njëri prej të plagosmive u bë gjunup. Edhe në sabah kur u qunë, ishte këtë plaga trupi i tij. Edhe u deshke me pyet, çka të bëje tash, si të falet? Edhe plaga, edhe gjunup. E pyeti dikan për shokëve, i tha, çka të bëj, tha lajo, tha s'ka zgjidhje, dush mu la. Edhe e mori përgjigjen e shokut vet, edhe u la. Plaga trup ju përkeqësuan, edhe ai vdiq. Ju infektuan edhe më tepër. Suno. Ju infektuan edhe më tepër, edhe ai vdiq. Erdhë lajmi te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Çka tha? Tha qateluhu qatalahum Allah. Evran, Allah i vraft. Shefe? Evran, Allah i vraft. Et shërimi i ignorancës është pyetja. Shifne, shërimi i ignorancës është pyetja. E kjo ndodhi që tregon Imam Buhariu rahimullahu ta'ala sajën e tij, është ndodhi shumë e madhe që neve këtë çka që po i themi na ndihmon me i kuptu. Kur nuk den pyet. Kur don me pyet, mësou kanë me pyet. Jo katmarinsh. Mësou kanë me pyet. Ai që pyetet mos jep përgjigje nëse nuk din. Sepse përgjigje e tij ka mundësi me qenë fatale për atë që pyet. Dhe se kush flet për fen pa dituri e fiton mallkimin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Të thaj, fa qatelu qatalehumullah evran Allah i vraft i mallkoi. Ela sa'alu idha lam ya'lamu, pse nuk pyetën kur nuk ditën? Se tha shërimi i ignorancës është pyetja. Ama jo se cilin. Edhe kjo është për vërejtjeve matë mdoja që i kemi në nxëmatë sot. Dy gjëra e para, njerëzit kër nuk din, e shef dikan haji, e shef dikan i regullt namaz, ma i devoqëm e pyet. O vla, si jam hoqën e mësën vetë. O vla, unë jam veç haji, mësën vetë. O vla, unë e smuj me dhonë fetfasës, është. Ama anë janë i ti, tirin më gjallarë, ka vëzë, për zdi, zgudzon gjemati me dhonë fetfa. Ska drejtë. Se nëse jep gjemati fetfa edhe gabon, ndodhë me ketë që ajo që ka ndodhë kone për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj në e themi, nëse duhet me pyet, pyet një djetarët, jo gjemati një një tjetër. Kjo është një si mesele, se shpesh për sëritët, edhe normalisht me dashamirësi, edhe ai që pyet, këtë e kanë me golin e fes, ama gabim është kjo punë. Edhe dyta, që kohën e fundit tashmë shumë është përhap, në internet xhamati ngon hoxhallar të ndryshëm. Elhamdullahu Allahu na ka gëzuar me shumë hoxhallar dhe shumë ulema. Para mendoj për shembull në Shqipëri feja konkete ndalume o kon shumë dob tash Allahu Akbar kanë bëu hoxhallar të mirë edhe xhamati joni ngon ata. Në Kosovë, njëtë, s'ka pas shumë hoxhallar, tash ka shumë hoxhallar të mirë edhe xhamati i ngon ata. Nuk e them, pa kur një farë prapavije, as nga gjelozia, as nga konkurenca, as nga gjë. Por e them, për të eduku veten dhe xhamatin. Xhamati ngëj këtë hoxhallar, bënu si bleta, thith këtë nektarin. Ama, për fetfa, edhe për pyetje, pyetje hoxhën e xhamis tane, hoxhën e mahallës tane, hoxhën me cilin ti takosh për këtë. Pse,
Jo që kena probleme me ato gjallarë, i kena mbi kokë, mbi sy që dhe në Arabë. I duhëm e i respektojmë, një pjesë për tymëve janë mësus të tonë, një pjesë për tymëve janë nëzansit tonë, edhe këtë ata janë shok të tonë. Hiç kena kësi probleme. Ama, unë e vërejë se ndodhin këtë shkuptime, sidomos me videot e shkurtume, ku jepet një fetva për një rast konkret, edhe ajo pas e del në internet edhe bëhet generale. Edhe gjemati e merë, edhe dhe masën e neve, o që si është kjo mesele kështu, po filan o që ka thonë kështu. Edhe gjemati hutohet. Nga gale për pysi gjemat e kemi edhe femi. Nëse ki me pyjt për një mesele, e ki hoxën e mahabës tane, hoxën e gjamis tane, hoxën e familjes tane, hoxën që ti e shef për ditë. Me te, zbërthej meselet edhe meri fetfat. A ngoj këto gjallarës, ka problem. Elhamdulillah, se cili ma i misë tjetëri, se cili ajet hadith, Allah ish përblef, mund i jasë zakonshëm që japin ata. Ama nëse dumna me mbroj gjematin nga hutia dhe përplasja, atëherë për fetfa, kjo është fetfa që unë japë edhe gjemati tjetër. Ka raste gjemati nga Kosova, nga Shqipëria, nga diaspora, më pysin mu. E për meselet specifike i thamë pyt një gjallar të venit, me te konsultoni, prej në tyre mërë në fetfa, sepse ata mujnë mi di do gjona që unë e si di. Që kanë të bëjnë me rëthonat, me vendin, me situatën, cilë një të në të atje. Edhe kjo është mesele që del nga kuptimi edhe tefsiri i këti ajetit kuranor. Gjithashtu kjo ajet nga të regon vlerën e madhe që kanë djetarët njofësit e Kuranit, të cilët një kosisht janë edhe për atyre që adhrujnë Allahun dhe madhënojnë atë, atë që e sharuam të kuptimi i fjallë ehli dhikër. Gjithashtu kjo ajet neve në mëson se e kemi borç me vamsu fejnë tjerëve. E kemi borç. Edhe kur të vjen dikush me të pyet, duhesh me u përgjigj. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mensuila an ilmin fakatamahu falujima bi lijami min an-nar. Kush pyetet për një meselë dhe ai e fshef, turi nuk jep përgjigje. Ati ka më vënë Allahu ndër dikamet frena. Frerër do më kërpesh në gojë të xhenemit Allahu na rujt. Dituria nuk është me majt me për vete, dituria është me për hak. Edhe çdo gjë që ndahet paksohet. Veç dituria tu nda shtohet, si kanë thonë ulemaja për para. Gjithashtu, për mësime dhe prosive që dalin, është se jo i gjithë umetje ka borç i shtihadin. Sepse s'mundet këtë umetje me bo i shtihad. Me hulumtue dispozita fetare nga argumentet e përgjeshme islame, Kur'an dhe sunet. Po një pjesë, e umet në islam e kam borç me njoft fen edhe me njoft burimet e fes, edhe ata pasta e kam borç ato dituri që i kanë një shpëndat e gjemati. E gjemati me vazhdu me punët e tjera, edhe normalisht meselet e fes, kur kanë nevoj për udhëzime dhe këshila, me ullë me hoxhallah. Jo më largë në bramë, thiri një shokë, sa hoxha, i tha e kina të do meselet me i konsultu me ty. Kur është kohë me bashkën, dhe është mas të ravije. E ullë mas namazit të ravijës dhe e ofruun meselen që kështu neve në ndodhë një qështje. Fetarisht, a kemi drejt, a s'kemi drejt, sa kemi drejt, ku kemi drejt. E zbërthim meselen, e analizum, e solëm një konstatim, e dham një qëndrim fetar, unë dajtën ata, do dhëtë na duke pas frikë Zotin, dhe duke mundu me dhonë përgjigjen e sakt para Zotit, pas të tjetë e dobishme edhe para ta që pysin, edhe ata normalisht e tregun frikën që kanë për Zotit, dalin që kanë mësë përpaj nga bim punë të veta, dhe dëshira që punë që i bëjnë ata, fillimisht me qeni kënashtë Allahu, pas taj me pas përfitime materialet e kësaj bote. Edhe kështu vazhdo njëta. Se cili e plotëson nevojën e gjematit nga kandi vetë dhe nga situate vetë. Dhe për fund, se ka shumë qështja më du me të regu një ndodhi shumë interesante që e kanë të regu uleman kalume. Të regon imam
Ibn Abdul Berri, rahimullahu ta'ala, njëri për ulemave nga Andaluzia. Andaluzia e atërshme Spanja e sodit edhe Portugalia, ka qenë 800 vjetë, 900 vjetë ka qenë qendër islame e shkencës dhe diturisë. Edhe kanë zirë shumë kolos të mdhej, shumë djetarë të mdhej. E të regon një ndodhi që ka ndodhë në kohën e Imam Malikut, rahimullahu ta'ala. Thot, enë rëgjulen dhekhala ala Arabia të Ibni Abdurrahman, një njeri hyni të oda e një hoxës që quaj Rabia Ibn Abdurrahman. Ky hoxha ishte hoxha Imam Malikut. Shefe Imam Maliku, imam e kim susi ti. Dhe më në kjo dhe ma imam se në tonë si vetë. Thot edhe e gjeti duke qa. E i tha kjo gjemati talebja që kishte i në dhomë të hoxha. Pse po kanë? A i snalët, vetë shkanë, vazhdonë. E i thot, qëfar fatkecije mos i vetit ka ndodhë që po kanë? Shumë, adin, nuk ka i ke pak, po shumë edhe gjatë. Tha, vëllaj, asni fatkesi musëm ka ndodhë personalisht. Po që aki, pëse po kam, pëse s'nalësht? Tha, walakin ustufti e men la ilme le. Tha, a di shka pëse kaj? Se kina ardhme një dërregje, marin fetfa pre ati që s'meriton me dhonë fetfa. Kjo në shekull në dytë islamit. Na imi shekull i 15. Para 1200 e kusur viteve. Tha po kaj, sepse kemi mri me një deregje, me lip fetfa pi ati që s'ka dituri, që se meriton me marë fetfa pi ti. Ua dhahra fil islami emru në adhim, edhe kjo është një rrezik shumë i madh për fen. Vazhdoj Rabia me thonë, ua le ba'du men njufti ha huna, e haku bisijni minës fërak. Disa njerëzin, kone ti, disa njerëzin, që në vendin tonë japin fetfa, ma shumë e meritin mu burgosë e sa do hajduta. Unë e fesë e vladin është punë shumë serioze, kërkon shumë sinceritet edhe shumë dituri. Nëse donë me marë vendin që e meritin, për ndryshe, damin që e bën fesë, bëhet shumë ma i madhë se sa do bia. Edhe na imi dëshmitarë, sot për shemën, kush del në ekranet televizive sot? Që këta munafikat, islamofobat që qënë, kush ka e thirin televizor në emisione? Jo që s'ka dituri pas, erë hoqë s'ka, ama i thot vetë lësë hoqë. Edhe del, edhe fol, s'ka nevoj mu fal, s'ka nevoj mu mlu, s'ka nevoj ma gjuru, s'ka nevoj. E, po qka me ti feja? Qka me ti feja? Kur që? A këtëm, kjo është fitne e kosë, edhe normalisht ata e bëjnë me qëllim që me kriju hutit e muslimant. Po alhamdulillah, si kur se tham, sot në këtë ders, hoxhallarët e vjetër i ka mendos themelit, xhamia tona janë alhamdulillah funksionale, vazhdojnë me përhap diturin e dobishme edhe me nxjerr talebe edhe kjo e man stabilitetin e feson. Kjo ishte citati që përmen Imam Ibn Abdul Berri. Vazhdojnë Hamdan Al-Harrani, një për gjallarve ma vonë që ka artë shumë shekuj ma vonë, thot kështuaj në komentin e kësaj fjalia, thot Rabia Ibn Abdurrahmani ka folë në kohën e vetë, po paramendo me pas ardhë, me pas mria i kohën tonë. Kjo shekullin e 5. E shkakina me thonë na shekullin e 15. Thot, wa iqdamu men la ilme indau ala lfutja, sa e sa njerët që s'kan dituri e marrin guzimin me dhonë fetfa, wa killetu khibretihi, njerët që s'kan përvoj, e dyta, e treta, wa su o si ratihi, që s'jel dhe atyre është katastrof e keqe, wa shau museri ratihi, e mshëft dhe atyre dhe ma e keqe. Dini Allahut, edini kur bot triumfuese. Atëherë kur na që folim për fe, atë që kena mrena e kena më të mirë se atë që kena jashtë. Kur t'i japna rëndësi veç asaj që duket, e lëna më uprish ajo që s'duket, ajo që është mrena zemrave tona. Atëherë si një shtëpi me fasadë të bukur, ama muret edhe themelet e këqija, shumë pak duket duhet për më uprish.
Edhe andaj tha ky hoxha i dyt, tha se cili që mundohet në përmes hoxhallëkut edhe diturisë fetare edhe dhënjës e fetfave me rritë autoritetin e ti për syve faqësi me ushty me kolekt e vetë të njohur edhe me djetartë e thellë, edhe kur këshillohet nuk fiton nga këshilla dhe kur qortohet nuk merr mësim nga qortimi, atër kjo është edhe ma keq se sa ajo kohë në cilën është ankue ai njeri. Andaj, për me përfundu këtë këshill në lidhje me këtë ajet kuranor që është rregull jete, do thotë ne besimtarët duhet mësohemi që për çdo gjë që nuk e dinë me pyet ata që dinë. E ata që dinë e kanë detyrë dhe obligim me folë për gjërat që i kanë mësu, edhe mu mundu me atë që e dinë t'jenë dobishëm për poplin e vetë. Kenë hikmet, urtësi në atë që e flasin. E për me kuptu se kush është ai që meriton më pyet, ulemat kanë thonë ata që kanë disa cilësi. E para, që janë sinqert në adhurimet e tyre ndaj Zotit. Ai që i rrin gati namazit, ai që i rrin gati dhikrit, ai që i rrin gati Kur'anit, ai që i rrin gati duas, ai që ka guximin me thonë të vërtetën edhe nëse rrezikon jeta e tij, ai që ndalon nga të këqija pa marrë parasysh kujt t'ia prish qefin, ai që është i sinqert me Allahun, kjo është e para. E dyta, ai që ka dituri, ka sos shkollë, ka marrë dije për ulemave, lexon libra. Këtë janë mënyra se si merë dituria. E treta, ka guxim me thonë të vërtetën, mos më utut nga pushteti, as mos më pas frikë nga xhamati, se dikush edhe pi xhamatit nuk guxon me thonë të vërtetën. Se e ka një xhamat zengin, edhe me thonë e fetfa që ja prish shefin nga ti zenginit, a janë nalë donat. E kitash, a ta thoje, a mos ta thoje, po si ta thoje, dirnotaj, si dirnotaj, i paksohet gjepi, e se thotë. Andaj, o gjallarët kanë thonë, ulemat janë tre kategori. Ulemat e pushtetit, që bëjnë qefin shtetit. Shka të thë shtetit e nga ta? Ulemat miletit, gjematit, që bëjnë qefin gjematit. Edhe treta, ulemat fes. E që kjo është kategori në mirë. Në më bënë ulemat fes. Asë pushtetit, asë miletit. Ulemat fes. Gjematit, që fetfan që a jepë, mi bo dobi, jo mi bo dam ati. Pra katër, karakteristika, me qenë sinqer, me qenë ditur, me qenë guximshëm, me qenë urt. Kush i ka këto tipare, atër lirisht, ecë mas ati se me lejnë Allah, a i s'ka me të tonë loqë, a s'ka me që në udhë gabume, insha Allah. Pra, edhe njërë të kremi, një ajet kuranor, regull jetë, fes elu ahle dhikë, i këntum latë alemun, pjet një djetarë nëse nuk dini, merë në parasysh këtë ajet kuranor, jetoni me te, për hap një porosit e këtia jetit dhe jetoni të knaqë dhe të lumë për këtë bot dhe inshallah të la fituës të gjenetit në akhiret, lusë Allahun e madrishëm në editurit të dëbishme dhe veprat mirat, në epsin qiret në fjarë dhe vepra dhe ashtu si Allahun e ka bashku në këtë gjami për të nda bashkë këtë porosi, lusë Allahun e madrishëm të në bashku në gjithve në gjendur të firdos në shëqërit e Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem wallahu ta'ala alam sallallahu ala Muhammedin wa akhir davana alhamdulillahi rabbil alamin.